Mirë, atëre, nëse kam sërish zonjën Arbana për ta bërë pjesë të kësaj bisede, është zonja, atëre. Shpresoj që këtë herë të komunikojmë lehtësisht zonja Arbana. Për fat keq, sot për koincidencë të keqe, ne kemi hapur muajin e grave, marsin, me një grup kolektiv feminist te Bunkeri dhe dy organizata tjera dhe ca aktiviste feministe të reja. Ne kemi filluar një seri dokumentarësh për gratë e vrara, femicidin, për femicidin, me temë femicidin, dhe e kemi do ta shpërndajmë në disa universitete dhe do zhvillojmë debatet. Dhe sot një debat për vrasjen e grave është zhvilluar në Fakultetin e Shkencave të Universitetit Publik të Tiranës. Ishte me shumë interes. Sa po ne mbaruam atje, dëgjuam këta hatan këtu. Tani, çështja është këtu. Kampanat e vrasjes grave kanë filluar rreshën që ndymishin. Numri i grave të vrara shkon deri në 150 në këtë 20 vjeçar, nga 2000-shi flasim, 20 vjeçar. Dhe këto kampana ka qenë shumë forta, kanë shkuar në veshurdhër dhe e po, keqja me... Përse, zonja Arbana, përse në vesh të shurdhur? Kanë kaluar gati 23 vite, numri i grave 150 gratë, vrara në kaq vite. Përse? Që nuk funksionon? Kemi statistikën e parë që lidhet me dhunën dhe grave, që një në tre gra në Shqipëri dhunohen, dhe kemi numrin holokaust vërtet të grave të vrara në Shqipëri, si kur jemi në vënd lukte. Pse? Pse? Pse ja më e madhe për mua si aktiviste dhe si njëri që kam punuar në teren dhe që për dit balafaqohem me këto raste, për dit, të me thëmë tjetë, 30 vjetë të jetës time, unë kam masur historin nga më të çuditshme, nga më të ndryshme, për shumë të gjashme. Dhe pse ja më e vërtet është kjo, që institucionet në Shqipëri nuk funksionojnë. Drejtësia në Shqipëri është në një kolaps të plot. Ajo e ka çuar shqiptarin në një umner të thellë, ku ne nuk po shohim jo vetëm dritë, po nuk kam shpresë. Dhe kjo lidhet jo vetëm me jetën e grave të vrara, jo vetëm me dhunën ndaj grave, po kjo lidhet me krimet ndaj pronës, krimet në familje, krimet në shoqëri, ku vendimet e drejtësisë kanë qenë pothuajse të turpshme, siç është rasti i fundit i një krimineli që 2007 dënohet, bën nuk e di sa vjet burr, 2 vjeta, 6 vjet, diçka e tillë, se nuk kemi arritur të marrim informacionin e saktë përfundimtar për këtë vrasës, dhe ky lërohet që tregon që lidhjet e mafias të drejtësisë janë të skajshme dhe të frikshme, sepse nuk mund të lërohet një vrasës. Kjo është e para. E dyta, me gjithë punën e madhe që ne kemi folur me gratë, punën e bërë, që mos eshni, të rëndësoni dhunën, silluni si gratë denja me dhunusit, mos pranoni një shuplak, mos pranoni një fyere, shkoni në ekstrem të mos pranimit, gratë vazhdojnë të jenë tolerante.